Përpara kanë kur e ke pa një fëmijë me dermatit atopik, jo një fëmijë me faqe të kuqe edhe I kanë thënë që pe përqafin shumë. Ama nuk ka të bëjë. Faqet nuk ka të bëjë me Jo, kur është irritues për shembull, nëse ekse koha e kontakti ka mirë dhatë, por nëse kanë skuqe, kanë bë, e kanë irritul kurë normalisht do do të shfaqet irritim edhe inflamacion I lkurës. Mi pa I shfaqet zakonisht edhe këtu pjesën në dallohen pjesën fleksore, është ripërsëritet pa pas kontakt, edhe pa pas irritim fizik zakonisht, edhe shfaqet edhe ti, kështu që çaj është dallimi ndërmjet atij edhe ti. Edhe pse trajtimi gati Nuk është bëj njëjtë, nështë ta përveç që nëse e përmendi doktorishe. Nëse do të largu kontaktin fizik që e ka shakur. Po të dermatiti kontaktit është me rëndësi që kur nuk kemi kontakt me substancë, tërhiqet smundje, të dermatiti atopik është trajtimi. Trajtimi mirëmbajtja është shumë rëndësi. Ajo është pjesa më rëndësishme që unë edhe kështu në mënyrë shoqërore vazhdoj t'ja u rikujtoj nënave, madje unë gjithë I rekomandoj këto s'di që shi thojnë këto si peshqirat që vishën, sepse ato janë më të mira që e prekin si cilën pjesë të trupit edhe e thojnë mirë lëkurën. Po du me ndohale edhe njëherë për kretë shikuset nëse rastisht ju iki pjesa e simptomave, sepse ne I ngatrojmë shpesh. Shpesh kemi një mjek në shpe, po e thëmë kështimisht që e ka pas këtë përvoj, ose që e ka trajtu ma eret, ose që I thëtë se unë ja kumë bërdor qikës djallit, që unë jam kundër këtyne kështu komplet, po në këtë rast, ti përmendim saktë të njëherë kur duhet shqetsohemi që fëmija jonë nuk e ka prej të puthurave dhe prej përqavimeve, por që e ka nevoj për një trajtim më të thellë tek dermatologu ose pediatrin këtë rast. Këta fëmi e kanë lëkurën e thotë, të të lëkura e fëmi përgjësit është ma e thotë. Pjesët fleksurale, dhe me thonë të gropat e lakimeve të mdoja, këto pjesë do të thotë paracitën egzacerbime, dhe me thonë skuqje, grithje, dregzat, vogla, mrapa gjujve, dhe me thonë në gropën e mrapa gjurit, jënë zakonisht karakteristike, si ne e kemi si për diagnostifikim I kërkojmë këto pjesë, për diagnostifikim. Mirë, po me kalimin e kohës a lajmru, mundet më lajmru në gjithë trupin, në gjithë trupin, së të mos edhe, po thëmë, rrëth syve, në qafë, në ku në si përfaqet që palohen në trup. Kështu që se cili Prind, zakonisht ata lajmërohen vetë, po për shikusit... Kënë dhe si tonë krurin, krurin e diritur, kërën matë na I kru edhe krue, e kruin pasaj, edhe që e komplikuen të shaktu e gërvishtje, edhe shaktu pasaj infekcione. Mirë, po kursëse nuk duhet të abuzohet me terapinë, sepse ne si prind, si mentalitet e kemi dëshirë nëse smuhemi sot, ose përbalemi me ndoj gjendje që nuk e dim, kemi qef aty për aty me kalu. Këto gjendje nuk dojnë, dermatiti atopik nuk dënë të prim të terapisë, sepse mund të komplikohet me një asëm bronhiale, apo me smundje tjera. Dhe me thonë, nuk duhet ma abuzu me terapinë. Une pacientëve të mi gjithmonë ju them, këto jënë kremat, kjo është terapia, si të është fëmiu më keqë, të lutem, këtheu. Këtheu. Dhe thonë, shifemi prapë. Së është ko e cila, me thonë, ti pacientit, jam sënë, jam manë mend, emnin, edin, e shef të rritë, është një farë knatësie. A kemi rastë në Kosovë të dermatitit atopik? Po, ka. 2-3% e fëmijëve zakonisht dalin me kanë dermatit atopik. Shumica e në format leta, rallë, do të isha nështë a merë me format matrona, po shumica e në format leta që zakonisht e kalojnë me moshë, vetë vetë ju pjeket imuniteti dhe kalohet pasaj pak me komplikim të madhë. Po dhe të literaturë shumë 2-3% e fëmijëve së unë është të lindur unë me pasë dermatit atopik. Doktoresh, a jemi, a kemi nivellin e vedisimit për dermatitin atopik të duhur, a lajmërohemi me ko? Zakonisht, fatkeqësisht jo. Fatkeqësisht jo, gjithmonë smundjet e lëkurës jënë të lanë o mas dore. Mirëmbajtja e lëkurës është e dorës dytë.
do të thonë hajt se po nuk ka lidhje. Hajt se ndjesit, hajt se ka vesh diçka gjithosh një arsye, po I foli këto si shoqni, jo vetëm. Po, po, është mentalitet I tyre. Ai smundje të lekurës, atë nuk është një lin pak I kalon. Po I kalon. Me informu shikues sado që e lëm anash e bëthu, është një ndër pjesë kryesore të mirëqenies fëmijë, sepse nëse aty nuk ka ndonjë siklet, ndonjë mënyrë të tillë të cilën nuk e shqetëson fëmijën dhe fëmia flan më qejt dhe han më qejt dhe më thon ka shumë ndihmëri në rehatin e fëmijës sado që ata mendojnë që është hajt se larg zemrës zakonisht kështu I masim rrezikshmëritë a është larg apo afër zemrës